Ora 9:30 e mëngjesit të kësaj të shtune ka shënuar rinisjen e negociatave mes ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë. Delegacionet janë gujuar duke shkëmbyer qëndrime me qëllim zgjidhjen e çështjeve të mbetura pezull mes dy vendeve. Kufiri detar, ligji luftës që Greqia mban në fuqi me vendin tonë, çështja Çame dhe varrezat e ushtarëve grek të rënë në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore janë në tryezën e negociatave. Në mbrëmje mësohet se delegacionet do të vizitojnë muzeun mesjetar të qytetit të Korçës. Nuk ka informacione dhe detaje lidhur me qëndrimet e palëve deri tani, duke ruajtur të njëjtë informacion si në takimin e parë në ishullin grek të Kretës, nëntorin e kaluar. Në ditën e parë të bisedimeve u konsumuan disa orë negociata, e ndërsa mbrëmjen e së premtes shefat e diplomacive Bushati dhe Kocias vizituan pazarin e vjetër të Korçës. Negociata do të vijojnë gjatë kësaj të shtune për të mbyllur paraditën e së dielës, kur pritet një deklaratë përbashkët e dy ministrave të jashtëm, e ku do të mësohet diçka më shumë mbi rezultatet e këtij takimi të rëndësishëm. Kontaktet me zyrtarëve të lartë të dy shteteve nuk do të mbeten vetëm në nivel ministrash të jashtëm. Në muajin prill të këtij viti, kryeministri Edi Rama dhe homologu i tij grek Aleksis Tsipras mund të zhvillojnë një takim ku do të nënshkruhen disa marrëveshje të rëndësishme bashkëpunimi.